Opozita akuzon kryeministrin e RAMA se kërkon të deformojë rezultatin e zgjedhjeve të ardhshme parlamentare, duke ndryshuar në mënyrë të njashme rregullat e lojës. Nën kryetari i Partisë Demokratike të drejtuar nga Sali Berisha, Oerd Bylykbashi, I cili prej dy dekadash ka qenë pjesë e çdo reforme zgjedhore, sjellë vëmendje se realizimi I kësaj reforme me konsensus, me një komision bipartizan, u vendos për herë të parë në vitin 2002. Aso kohë shpjegon Bylykbashi ose bëjë udhirje Këshilli Evropës, pas zgjedhjeve problematike të vitit 2001, I kërkuan Fatos Nanos e Sali Berishës të nënshkruanin një marrëveshje për realizimin me konsensus të reformës, ku socialistët u angazhuan të mos përdornin shumicën e kartonave në kuvend kundër vendimeve të komisionit bipartizan. Termi bipartizan për tej aspektit qesharak të frazeologjisë Edi Ramës nuk ka të bëjë me partizanët dhe ballistët e Edi Ramës. Ka bëjmë e faktin që politika ka dy palë, jo dy parti. Ky komision tjetë me 50% majoranca, 50% opozita, pra përfaqësimi barabartë, dhe me të drejtën për të ushtruar veton, ose për të dhënë konsensusin, e dy partive më të mëdha të majorancës dhe të opozitës. Bylykbashi shpjegon se në dy dekada, konsensusi ka bërë që partitë politike të pranojnë rezultatin e zgjedhjeve. Ajo që ka mundësuar konsensualiteti I reformës zgjedhore, këtë periudhë ka qenë dy rotacione demokratike me zgjedhje, sepse rregullat e përbashkëta të gjithë pranuara me konsensus, kanë dhënë mundësinë palëve që sado problemet kishte në zgjedhje, të paktën prevalonte vota. Nën kryetari I demokratëve kujton transformimin e Edi Ramës, duke sjellë në vëmendje se në vitin 2009, kur ai ishte në opozitë, edhe vendimet e qeverisë që kishin lidhje me zgjedhjet duhet të ishin konsensuale. Ajo që bien sy është një kontrast I fortë midis Edi Ramës që në pushtet dhunon çdo hapësirë bashkëpunimi, konsensualiteti, dakordësimi për rregullat e lojës. Jo për rezultatin e lojës, me Edi Ramën, I cili qaravitesh në për kancelaritë e Evropës, kur ishte në opozitë duke kërkuar me çdo kusht konsensus. Si pas Bylykbashit, qëllimi retorikës së re të kryeministrit Edi Rama është I qartë. Qartazi Edi Rama kërkon të konsolidoj kapjen e zgjedhjeve tashmë jo vetëm në përmjet sistemi patronazhimit, por duke ndryshuar tashmë në mënyrë të njashme edhe kornizën ligjore përveç sistemit zgjedhor. Komisioni Reformës Elektorale dhe ndryshimi rregullave për zgjedhjet me konsensus është një prej arsyeve pse opozita po bllokon parlamentin prej 5 tetorit të vitit kaluar. E nëse kërkesat e saj nuk plotësohen, konflikti në parlament mund të përshkallëzohet.